Jo, bip, që shenje gja po bani. Qështë e gjeni bosh për shenje dhe këto, e kena një pa mur i shto mes nesh. Edhe besot që gjeni po dhe në kanal të Arizonit, tu për shenje kanal të anë, loja kur për rrënd ma mirë. Arizoni ka gjithë traje që sa në ndryshme, unë traje që sa në ndryshme, edhe kena me qyrë a është e vërtet, a pa vërtet, kena me qëllu. Unë e kom po pjesën e parë. Pjesa e parë u konë në bakë të shkjo është njëjta, ku i kena tri gjësandu. Tri gjësandu i komunën, tri gjësandu i kotiki. Ku një më rrallë kena me kom një gjësandu dorë. Edhe ja kom e kalzu të vërtetën që ka kom dorë, ja kom e rrejt për gjatë gjësandu. Edhe këtë duhet një qëllu. E kena që jume me bo pyte, do më thonë, ma bënd të ki linja për Tokio, ose shkone, ose... Me që po thotë. Qka të që është, na duhet me ngu një tjetën. Yes. Dhe që, pja njësi me të pare, kush për shkoni pare. A kësi beza bezu. Beza bezu. Unë pja njësi pare. Ndorë e kom një shishe të Fantës. Okej. Dhe që, dore që në dore këmë në shishë të fantës. Me qëka qa? Dhe që këmë në kalëzut tjede. A të kësitë të një? A qëllë? E qëllë në është. A një më qëllë? Po e më qëllë në është, s'kom ka pa. A ka vizë e thotë është e? E thotë është edhe letra Fanta Orange. E për të kalët, Orange është me Kajltërt. Me po me pi e ty se pi. Sko san të e thatësht. Qka të ush vetëm? Ose shte me bune me? Ajt, bënë shtu që si shkundi, që që shtu të mëni. Ja buna. Për e thonë ato që që kamit këbu. Ajt, që të në tokë edhe bënë si që shtu. Peja je të rajt. Jem të rajt. Po që gjemë të përfëtëtare? Po. Ka mërë të me. Vërdit e? Shvedaj. Ka mërë të me. Ani e ti ka që të e? Jem e të zero për mu. Oke, shumë për me. Unë e shtu e kam një rotë edhe e ka një lidhëse në ta. Qka është? Ma së partë më ka zënë qka është? Mos ma dy lojnë së për herë në mamë. është një qësikinë e ka një qësikinë. Thumë o që qka zërë më thashë është Fanta. To një që në për pyjtje. Nda një okësit si... Që me tonë si jojo. Do më thonë është jojo. Yes. Jojo është. është. Qa një gjire ka? E ka të kuqe. Kuqe? A është e te i dukshme e kuqe, a është e mbëllë është e kuqe? Ja, kuqe e mbëllë. Të më thonë nuk shihet te i sajë. Apo më fillit? Êshtë më thonë, ja, nuk shihet. Okej, hajtë një pak. Këmja i? Me dorë o nas? Tavolinës. Me tavolinës. Hajtë sëllë jo jenën... Po, për që është një ishtë. Qësh? Në cilën. Hajtë zga të herë kënopin. Okej. Je të rajtë. Sigurët? Për që gjerë në fërëndëtore është, je të rajtë. Jojo! E ku apo me mërë. Te pasi mua jashtë aktuit. Jojo! Te pasi mua jashtë aktuit. Ku e ki varë? Po me jemë vëllë të marë. Regullat kërë që të dhomë! A jo si. Qërësdi! Ej, a më bonë hi dhe filë, shef. Jo, a i bonë a i le, a? A e ki marë që të dhomë? Ja. E, a të thesh anë ti me jashtë a dhomë, ti thesh i jonë që të dhomë për du. Tënë që e lamë që të dhomë i marë. Tënë e lashë në në që të dhomë. Që po bëhë hile, majhë? Që po bëhë hile. Jo, ma zashtu, unë e i pata metë, veç ka ka që të tëtë. Ta shtja su më së rita që a pa që të tëtë, do më konë teki ma në ato e në pashë. A në do, kje zhduhet? Po jo, pëso më menë që. Ola, ma,
Asume qarë. Për shumë me pamenu më qakoj qëto as unë që ajo se kësha di qarë. Ala ma fute, ala. Qëra ty ma fute mu? Jo, sa fute man. Edhe ti ke pasu cjoli në marë në Balkan. Në më ta një zero për mu? Një, një. Apo, një, një. E Lizani, bre. Qëta e Lizani? E Lizani. Unë të rrua të vërtetë. Ta është në kalëzon? Qëta e kalëzon? Qëta du t'i gjerë? A jenë qësaj dhome, a jenë anë? Ja, nuk jo në anë jenë. Okej, e Lizani. A njëm qiti jashtë, a delti jakë i zgjerë në sangët, vitë sa me mashtur këshinë qëtu. Ja, me këshia, me ndonë qëta jo. Ecë, mërë. Po, në ndonë ku qo. Ecë, mërë. Dore kam një kartë. Okay. Është kartë letra. Okay. Zhullit. Aha. Dhe të se. Bën një si që... Kësit e në tavërim. Bidhë në tavërim. A dhe përgazu shfar letrë është qa kontorë? Po, shfar letrë në tonë? Është dheqë. Fangjyre? Kusë. Kusë, a? 4 orë. Kështë nga letët tjetër përveç si menu më s'ka, së është, a? Që fa letët? Në letër e këndurës? Po dhe? Po dhe? Një kom një letër këndurë, është që zhojët, është dheqë, kocke, kusë. Jetër thonë... Kështë të përfjëm do se një që letër jo në... Po së do me thonë që... E zhollit është që nëse, për ma shambull, edhe nëse den nëmështë, a përta ke qëllu se është... A po avi të mdojnë letrë? Jo, s'ka lidi, ajo menë është ako, është letrë e zhollit, që ajo më njaftën. Aha, okej, okej, të tonë vërtetë. Rejta! Jo, ka! Rejta! Dynja! Tashti, unë ishtu e kom një... Qa me thonë kësaj si balon pa? Që bën zhur. A kënë shanë gjire ka? Kuqe. A më ishtë me fri? Me fri. Pa? Okej. Okay. Okej. Okay. Hajtë lënë takt? Një që mund të... Mund të... Po më përpullë jam të sërë. Po jesë të jeshe? Ja, jesë të kësirë. A bila? Së ka përë? A së ju në? Dëvërtetin e të rëtë. E janë shëto. Dëvërtetin e të rëtë. Që? Që është vërte... E vërtet, a shështë që? Dëvërtetin e të rëtë. Okej, okay, po... Ha, vrejnë... Shkojnë. Në dore kam një top. Ashtë top si vogel, ashtë që si guma, që shme thonë, ashtë që si gjurët. Okej, okay, hajtë kësë të ndaurin. A e shme thonë si gjurë e kështët, ndaurin. Hajtë, për këllisë si që shtutë. Topja është zirë më lakë, apo? Jo, krejtë, se është pak i shfri. Që pak i shfri? Pak si i butë kështu, e nuk posilë dhe të mirë, asë më gjujtë së gjujtë mirë. Krejtë pak. Për njërë ka e ta? I kaltërt. Këtë i kaltërt, a? Ap. A, jetë o rajt. Për gjithë e rëtë përfëndëtarë. A, ta se vërë, ma zë bëmë ta, bëllë, hajtë, hajtë. Për gjithë e rëtë përfëndëtarë? Po. Ta, hajnë i kështër, të në majnë zë bërë që se topi, zë. E që topi bërë? Kështër.
Pa që është së njër? Në më thëmë barës. Didi. Ta është të? Jo, jo. Ka dole që me bojnë pikë këpa lidhe bojnë. Shënë një vjenë? Jo, unë e dy sanë në të rajta, i mojnë dy pikë. Të vësh njëm për rajtë, të i ki vësh një pikë, të i ki një pikë. Që vëse me që ta, apet ma shtranë, bojnë dy dy. Të shumë në shumë vazhdime. Që vëse ja që loj, e hu për dojnë. Ate. Në më dojnë të sanë një fundit njës. Në më thonë që tu e kam një... Ti ki? Qa, që tu e kam një... Se përse të mënua më rajta më dhe të bëtjetë. Që tu e kam një... Një gjërosës i zi është. Okej. A ko ka pak? Ko ka pak. E fja? E hejka, dhe që sa kaj. Okej, hajtë, vëzë ato pak, për në kështu. Hajtë këtë këtëllë dhe i herë në për të ojdin. Okej, që? Okej. A është për më ngjërës fleta? Që dënë, mu është më ngjërës, po nuk ka pasë për qatë qëllim. Okej, okay, të ashtë të pëllu, po të ashtë të a është në gjërës fleta? Se të ta është në gjyrë? Po të shonë në gjyrë? Po të duhesh më kallë duhesh ka është! Uje burë që a është? E të duhesh ka është? A është flamaster, mana, a është qetë këllonve, a është... Të duhma emnin që ka është, është në duhme me që loj, kanë në e si ka zhenë? Është si flamaster. Si a flamaster? Flamaster. Është flamaster. A vëzatën të në hemë të? Në shtoha? Ta. Ja. E për qëka e ki masës të vëzatën? Shtoha? Ta. Po zakonisht së gjenia femërore ma shumë me përdojrë. Flamasterin? Qitohen? Po. Man! A po dhuo flamaster? Ku ka flamaster që gjenia femërore përdojrë? Në që nëvojnë për si manikyre, pedikyre, që abdizionë. Por, anë e bjenë së zëshë, është si i make-up? Anë dhe për make-up. Që ta është përdha, është flamaset është anë dhe për make-up? Po dhe më flamaset për make-up, të është që a me dhonë. Man, a është make-up që dy e fanat me to, a është flamaset që vizatë një? O, make-up që dy e fanat me to. E vërtet është. E vërtet është. Që është make-up që dy e fanat me to? E vërtet është! Po e vërtet është! Po e vërtet është! Për qka me për një minut? Në gjithë qka? Në gjithë. E pëse ma lykë të lojën të pifillimit? Po për të në të regun ki lojën. Po për të të vallu bërja flamaster, flamaster. Po në të pëse zvashdojë me flamaster? Ti vet më galtove qka është. Se më the flamaster jë të shëfer në të gjyë me dojë, të që të gjika rrenë. Fitova. Kamene. Pa më bafësi më dojaj për vetëm. Të më thonë King ju fitoj. Mrejt ju fitoj. Nuk ditë e më raj. Ja zdo është më raj. Da është të rekut më tjetë. Po e këshu shë atë oja, bëj këtë për e më shumë shtu. Nga, të më dojsh a... Zdo është a me thonë kamenër, da pëtë. A më nëshë, ali du së dojë pifëllim të kamenër, nështë dhe tomë. Po zdo është a, do është, po si që që me thonë qa është, qa është, po të shkanë një fjo tjetër. Ja, e po ka është, du është me ka zhurë, qka është? Ja me rajtë, ka me thonë të vërtej. Ta shafrojë dhe e ka të gjoma që të? Ka të tuat. E do më thonë, unë e birë, po të ka zëj. Edhe për atë porcin, edhe për që ta pifëllimit të këmdis qka është. Ha, që një pa dhja. A përshe telefonit të kamera, për gjobit një e këllon. E di, e di, e pove. E pove? E, do më tonë që të menjur të mujtë. Po të do më tonë të bëhile, po unë e më pa që ta. Që? Që ta një që i bëti. Që ke bëti? Që pjesën e kamerës. Po, a ke këqyt pisoja? Po. Shka ke qëllu?
Po më s'kem bo hile, bire. Nëse s'kem bo hile? S'kem i legjan. Po loja vetë është që duhet më koni një pak strategik. Po po, do më thonë njerë si ka bo hile apet, se ka këshim pasyre telefonit. Apet? Su kur borë? Si të me herën e përveqës mija. E ti su kur një gjithë mija? No, s'di gjo. S'di gjo? Hajtë të ka me onë i tis, më sada. Unë me Albi, film e kinë gjithë video me mënda, ha? Jo s'u ma shumë bërë. Pa një qëka që kjo video është përstoj që ka përqy që kini pjesë më bërë, që kini qërë me bërë apet... Ej, të dhima me një boost, hu që të banë. Që kini qërë me bërë apet pjesë dyta me vazhdu këtë. Se së tamë videove, shku një poshë në komente, për pjesë dy, pjesë 3, pjesë 4, shku një poshë në komente, bërë një like, mësë ani, shku një video dhe kanal të Arizonit, kini video 3, kini linki poshë në description, mësë ani edhe follow Instagram jo atë të ikë sila Arizon rrë oficial. Yes. Kini poshtë atë. Shku që e qka qka, mësë ani like, subscribe, bërë në pjesë, akua family, që ani me në botë, kërë një pjesë të me për më shumë video. Peace!